Të nderuar kryetare, të nderuar koleg, të nderuar përfaqësues të trupit diplomatik, unë dua t'i përgëzoj kolegët për këtë nisëm për të shpallur 11 korrikun ditën e përkujtimit evropian e këtij gjenocidi dhe vlerësimet e Komisionit Evropian kundër racizmit dhe intolerancës të Këshillit Evropës të 22 marsit 2017. Për mbi të gjitha, kjo është një nisëm që vjen si një kulmim i qëndrimeve të kahershme dhe të pa kompromis të Shqipërisë në dënim të këtij krimi, por edhe të krimeve të tjera kundër popullsive civile në Bosnjë-Hercegovinë dhe në Kosovë. E di që pak kohë më parë lidhur me këtë gjenocid u zhvillua një debat që realisht do të kishte qenë mirë për ata që iniciuan që të mos kishte ndodhur. E them këtë sepse besoj që në politik duhet ketë gjithnjë disa vija të kuqe. Duhet ketë gjithnjë disa çështje dhe disa ngjarje të cilat nuk duhen kurrësi të përdoren dhe të keq përdoren në emër të agendave të ngushta politike. Gjenocidin Srebrenicë është padyshim një nga ato ngjarje e cila meriton nga gjithë ne vetëm respektin më të plot dhe trajtimin në mënyrën më solemne të mundshme dhe jo abuzim për qëllime politike. Në fakt, ndër vite, kjo është ajo që ka ndodhur. Shqipëria ka mbajtur një qëndrim parimor dhe të qartë në raport me këtë krim të tmerrshëm, ku mira, burra dhe djem u vranë në mënyrën më makabre, jo se ishin fajtor për diçka, por thjesht për shkak të identitetit tyre. Nuk është hera e parë që e dënojmë këtë masakër. Është një qëndrim që është mbajtur në këtë kuvend, ku në 10 vjetorin e këtij genocidi është mbajtur një minutë heshtje në nderim të viktimave të pafajshme të Srebrenicës. E kemi mbajtur këtë qëndrim në mënyrë të përvitshme, duke ju bashkuar deklaratave të Bashkimit Evropian në çdo përvjetor gjenocidit. E kemi mbajtur këtë qëndrim edhe gjatë kryesimit të OSBE-s, në OKB, në Këshillin e Drejtave të Njeriut, ku kemi depozituar edhe ndërhyrje në cilën dënonim genocidin. I kemi mbajtur këto qëndrime jo për konsum të brëndshëm, as për kënaqur dikë e për të nxjerr keq dikë tjetër, por i kemi mbajtur sepse kjo është ajo që besojmë. Besojmë që këto krime duhen dënuar sepse viktimat meritojnë drejtësi. Besojmë që këto krime duhen dënuar sepse duke mos i dënuar rrezikojmë përsëritjen e tyre në të ardhmen. Por besojmë edhe që duhen dënuar sepse nëse nuk dënohen, rajoni ku ne bëjmë pjesë nuk do të njohë kur harmoni dhe bashkëpunim. Prandaj mbështes këtë propozim dhe ju bëj thirrje kolegëve që ta votojmë për ta miratuar të gjithë së bashku në respekt të viktimave, një respekt që kurrësi nuk mund tregohet duke e përdorur këtë ngjarje kaq tragjike si municion për debate politike. Faleminderit.